Dejan Vasiq, avokati Dragisha Markovicit për Kosova Online, tha se këtë mëngjes ajo informua nga gjykata në Prishtinë për një shtyrje tjetër të seancës së re përgatitore për çështjen e vrasjes së Oliver Ivanovicit, e cila duhet të mbahej sot. Një shpjegim i arsye për shtyrjen do t'i dërgohet atij gjatë ditës. Vasiq thot se kjo është një tmerrdhësh njerëzim që ai nuk di si ta quaj. Avokati Faruk Korenica tha për Kosova Online se seanca u shty për një kohë të pacaktuar. Unë u informova me telefon nga zyra kryetarit të trupit gjykus, Valjon Kurtaj, se gjyqi u shty për një kohë të pacaktuar. Unë kërkova të me tregojnë arsye, por personi që me thiri tha që ai nuk din asgjë dhe se ai mori vetëm një urdhë të me tregonte që të mos vi, tha Korenica. Ai tregon se ekziston një konfuzion i vërtet ligjor me këtë akt, dhe si pas ti po luhen lojra të çuditshme, të cilat vetëm i zgjasin procesin, ndërsa njerëzit janë në paraburgim pa prova. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Petar Petković bisedoi sot me ambasadorin e Federatës Ruse në Serbi, Aleksandr Bocan-Harçenko, për situatën politike dhe të sigurisë në Kosovë dhe rrjedhën e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës. Në rundin e ri të djeshëm të dialogut teknik me Prishtinën, që është ja parë që Beogradi insistoi, ishte formimi i bashkisë së komunave serbe me të gjitha kompetencat që i përkasin asaj në përputhje me marrëveshjen e Brukselit, i cili është një detyrim me të cilin Prishtina vonon për 2800 ditë, ka theksuar Petković, thuhet në njoftimin nga zyrja për Kosovë dhe Metohi. Si zhvuri në dukje Petković, kjo çështje është thelpsore për Beogradin në mënyrë që të vi deri te përparimi në dialog. Petković gjithashtu informoi ambasadorin rus për dialogun mbi pronën dhe pretendimet financiare, duke theksuar se delegacioni i Beogradit erdhi në takim me dokumentacion dhe propozim të gatshëm për të diskutuar këto tema mbi standardet ndërkombëtare. Takimi fundit në kuadër të dialogut midis Serbisë dhe Kosovës nuk solli asgjë të re, tha kryenegociatori i Prishtinës Skender Hyseni, vlerësoi se bisedimet do të jenë më të frytshme pas pushimeve, shkruan gazeta Express. Hyseni tha se ka një marrëveshje midis institucioneve të Kosovës dhe Serbisë mbi çështjen e personave të zhdukur për të vazhduar kërkimin, duke shtuar se deri më tani nuk ka pasur bisedime për bashkësinë e komunave serbe. Përkundër përpjekjeve shumë serioze nga delegacioni i Kosovës për të vazhduar me çështjet e katastres, asnjë përparim nuk është bërë. Nuk ka asnjë afrim të qëndrimeve që nga takimi i fundit me 29 tentor, tha Hyseni, duke shtuar se Kosova do të ketë mbështetjen e fort të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vazhdim të bisedimeve. Drejtori ekzekutiv i Institutit të Drejtësisë së Kosovës, Ehad Miftaraj, vlerësoi se qeveria në Kosovë vazhdon të ndërmarrin veprime që shkelin seriozisht sundimin e ligjit dhe qeverisjen e mirë, dhe se Kosova është bërë një oaz për njerëzit që shkelin ligjin dhe u besojnë qytetarëve pa pasur frikë nga pasojat ligjore ose politike, shkruan Bota sot. Ai shtoi se Kosova ka pasur fat të keq me pothuajse të gjitha qeverit në tre vitet e fundit, se fushat me rëndësi të veçantë për qytetarët e Kosovës, të tilla si demokracia dhe zhvillimi ekonomik, janë shtyrë në plan të dytë. Kosova sistematikisht mbetet prapa sa i përket integrimit evropian dhe i liberalizimit të vizave. Kjo qeveri nuk është as në shërbim të qytetarëve, por në shërbim të grupeve të ngushta të interesit, theksoi Miftaraj. Presidenti sapas gjellur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joseph Biden, si dhe shumica ekspertëve të politikës së jashtme të Shteteve të Bashkuara në sektorin jo qeveritar, kanë formuar tashmë pozicionet e forta në Ballkan, dhe ata kanë ndryshuar pak nga 30 vjet më parë deri më sot, tha ish ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Serbi, Bill Montgomery, sfit për Serbin, raporton Tanjugu. Ata besojnë në pavarësinë e plotë të Kosovës brenda kufive të saj aktual, tha Montgomery, me rastin e sesionit të fundit të Komitetit të Punët të Jashtme të Kongresit. Montgomery tha se ai nuk beson të se vendet e këtij rajoni mund të shkojnë përpara drejt pajtimit, përsa kohë që bashkësia ndërkombëtare është fiksuar në ato qëllimet e vendosura prej kohësh, duke përfshirë dëshirën për të rifituar ose krijuar një shoqëri multietnike në Kosovë.
David Phillips, drejtori i programit të ndërtimit të paqes dhe të drejtave të njeriut në Universitetin Columbia në New York, tha se udhëhesit politik në Kosovë duhet të gjejnë një zgjidhje për presidentin pashkuar në zgjedhje të reja shkruan bota sot. Si pas ti, shtetet e bashkuara duhet të ndërmjetësoj në dialogun midis palëve të Kosovës. Phillips u bëri thirrje politikanëve që të përqendrohen në interesin kombëtar, jo atë personal. Si pas ti, zgjedhjet e parakoshme në Kosovë do të përcjellin mesazhin e pasigurisë dhe paqëndrueshmërisë të cilën Serbia mund ta përdorë. Kryetari Federatës e Sindikatave Shëndetësore të Kosovës, Blerim Sylla, tha se edhe gjatë pandemisë kërkesat e mjekëve për të shkuar jashtë nuk u ndalen, por përkundrazi sipas tij ato pushtohen, raporton Gazeta Express. Sylla shtoi se kushtet e punës, specializimit dhe pagat e ulta janë arsyet kryesore për të detyruar punonjësi shëndetësor të largohen nga Kosova dhe se kjo do të jetë rasti edhe pas përfundimit të pandemisë së COVID-19. Nën kryetari dhomeve së mjekve Naser Gjon Balaj tha se gjatë këti viti, mjekët kanë paraqitur 93 kërkesa për të larguar nga Kosova. Që nga sot është hapur sistemi për raportimin e tërheqjes e fondeve nga fondi pensional i Kosovës brenda kornizës e ndihmës ekonomike për qytetarët për shkak të pandemisë, shkruan bota sot. Qytetarët e Kosovës do të jenë gjendje të paraqesin një kërkesë për marrjen e 10% të shumës së tyre të paguar në fondin pensional në një faqe të sajtit të hapur posaçërisht në 4 muaj të ardhshëm. Aplikimi do të jetë i thjeshtë dhe është i nevojshëm që secili qytetar të fut numrin e tij të identitetit dhe numrin e llogarisë bankare. Moti sot do të jetë kryesisht me vranësira, me shite her pas hershëm në male me borë. Temperatura me ullët e ditës do të jetë nga 1 deri në 3, kurse ajo më larta deri në 8 gradë Celsius.